fëmijët e personave të përfshirë, duke filluar nga zoti Gjici, duke filluar edhe nga zonja Kaçi dhe nga persona të tjerë që mund të kenë pasur dieni për çështjen ose në mënyrën se si kanë marrë gjithë dokumentacionet që lidhen me tenderin. Unë mendoj në tërësi që vendimi është i drejtë për sa i përket zotit Gjici, ai ka qenë një funksionar i lartë i zgjedhur vendor, kishte një detyrë për të ushtruar, e ka shëndruar zyrën e tij në një ambient papërshtatshëm për funksionin që ushtronte, në dy elemente, qoftë për sa i përket dhe favore seksuale apo veprimtarisë tjetër, po dhe për sa i përket dhënies së tenderëve, të cilët ai ka drejt për drejt në kompetencë, njerëzve të cilët mund t'i premtonin apo mund t'i vinin për arsye nga më ndryshme, qoftë nëpërmjet premtimit parave apo të favore seksuale. Kështu që në këtë kush përdorimi i detyrës shëndron, është drejt vendimi i gjykatës duke kualifikuar si vepër, pavarësisht se vjen i vjen në ndihmë zotit Gjici duke parë maksimumin e dënimit për sa i përket dy veprave, pra korrupsionit aktiv dhe shpërdorimit detyrës. Nga ana tjetër dhe zonja Kaçi, e cila është personi tjetër i dënuar, kuptohet që ka pasur element veprës penale dhe për mënyrën se si është sjellë gjatë gjykimit, duke thënë që kam një skem dhe nga avokati e saj mbrojtës e kam gjuar disa herë, pra që kemi një aludim se ka një ngjarje më të madhe mbrapa dhe në asnjë moment edhe gjatë deklarimeve me sa ka dalë media. Dakor, do të dënohej për shantazh atë. Po pra, nuk është artikuluar qartë se kush ka qenë makinacioni apo skema e cila fshihej mbrapa asaj ngjarje. Thjesht ka qenë vajtja në një zyrë për të marrë apo për të përfituar një shërbim dhe në favor janë dhënë këto shërbime dhe besoj se gjykata ka vlerësuar duke parë gjithë elementet. Shërbime duke janë dhënë ndërkohë, prandaj është janë dhënë shërbime seksuale, ndërsa shërbimi tjetër është premtuar, se do jepej. Duke qenë se ka dalë video aty është ndërprer momenti, pra nuk është ndërprer për vullnetin as të palëve të përfshirë në proces, por ata në gjykatë thon diçka tjetër, të dyja palët dhe më pas do analizojnë përpara se të bëj disa pyetje se i takon avokatëve, prokurorëve, avokatit nga ana ligjore, pra pse kjo akuzë, pse kjo dënim, pse kjo moment për Alma Kaçin dhe pse kjo tjetër për Safet Gjicin, duhet të dëgjoj një opinion për ngjarjen nga pastori. Shumë shkurt, në fakt.